Gjithsej do të pranohen rreth 4.000 student dhe 1.500 për mincë jashtë shtyre studentve. Risi është në aplikimin e studentve nga qendra studentve është me kilometre kemi tash, ndame jo me komunë, si që ka qenë maharet, po kemi me kilometre, do të thotë, kanë qenë pak diskriminu maharet student të fshatrave, në largësi, po tash e kemi me kilometre, duke filluar nga qendra e studentve pik, si pik nisje, dhe mendoj që në diskriminim që ka qenë maharet për student, e kemi hik. Risi tjetër, është jemi duke biseduar edhe me moshtin, me ministrin dhe zëvendës ministrin, por largimin e depozitit, që ka qenë mjaft të rënduar për student, por vendimin do të marrën këto ditë, para fillimit të vendosjes student. Si pikë e parës, do të jetë student e Universitetit Prishtinës, studime themelore bachelor, dhe pika 2 do të jetë nga 25 km e më largë dhe notën mesatare. Qëmbëll të student fakultetit mjekësis, fakultetit teknik dhe matematikë, shkinca matematikë naturore, ata pranohen me notë mesatare, non. Mon automatikisht pranohen nuk ju shërqohen pik tjera. Kurse fakultetit tjera me non pik 5, Universiteti Prishtinës nuk ka qenë gati. Ma në koordinim me Universitetin e Prishtinës edhe shpallim konkursin. Ka qenë vitit në parë studentët, janë në regjistru me vënis dhe në është desh me pritë. Por, 7 ditë që i kemi pas tash, që i kemi lënë deri me 26, në kemi pritë edhe afatin e dytë, që ka qenë, por më diskriminu prapë studentët, që më ndu së që më letu studentët vjetën, jo më rëndu, kemi shambë në por me banu është 20 euro për një student, kurse për mincë është 15. Dhe ma unë gjithsej është 35 euro, muaj. Qendra studentëve, respektivisht konitit, kam me qenë po dhe salën e tetore në fshat e mesdhëtare, lojra mesdhëtare, edhe është e parapame dhe një konvikt, i ri, më ndërtu, po besoj varët, këj vetë veç ka mundësi që nuk mundemi me bo, po vitin tjetër jam një bindën që kemi me fillu me ndërtimi konviktit të ri. Po është konvikt që ka me qenë me kapacitet rrëth 500 student, me pishin të mbulua, brenda në konvikt, për shambull ose në podrum ose në konviktin, ose katën dhe sipërm, ma unë kërë kanë qenë Komiteti Olimpik në dërkomtarë, pashtu dhe është bisedu, por më ndërtu në konvikt, kushtet i kemi, kapacitetin e kemi, edhe hapsiren e kemi. Kjo dukuri ka qenë gjithmonë, por na e kemi luftu edhe 99% vitin e kalum, i kemi largu, po edhe këtë vetë jemi përgadit shumë, për këtë dukuri, me gjithë që kush vitin e kalum, kush është në zonë që dojmë na, ka hin lizez, o largu me njëherë, e ka hum venin, po edhe këtë vetë jemi shumë të angazhum këtë drejtim.